Let's keep stopping our goal.
Thank you.
καλλιόι εκτοκί εστενία. Thank you.
pas nostalgji me knuni kong vitën 68 jalla mora gu rrugën për Tiron jalla e mora rrugën e nano për Tironi jalla e mora rrugën e nano për Tironi o në zulli mata e në kujta në pasan e o kamara njama o në zulli mata e në kujta në pasan e o kamara njama Ta përëndërëm sponsorin ton Bajram Aslana i kapçati përgjar me kompanin e ti në Gjermoni Balkan Dok Food në prodhime dhe gjithë të lojeve që isjen në Evropë ku të kohë me aromen e vendindës falimderit dhe njerë Bajram prashit dhe së ndërëm me këtë vale instrumentale po përfundojme misionin ton në Tiran Në odën, në familjën e gani cahonit dhe në odën e Fadil Fadil? Fadiljata Fadiljata Palimderit, patëm në orkestër dhe një grupë në hona e Veriut gjitha treva të Veriut përpse ju e të njëgut edhe në instrumente qifteli, violin, sharki, harmonik, lahur Frim, këndon e regjini të ndryshme, mëshkullore, përmore. Palimderit e njere prej zëtë dhe qëpijës, Ganica Honit. Fadiljata. Fadiljatës, falimderit shumë. Hajde nue, një instrumental nga? Veronika. Veronika përgaj. Në tjene t'jukur, t'jukur. Falimderit shumë, që vështë të ndërëm njërë popshin në misër në rohës. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjendëm vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qa
program i cili të ngrohë shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.